أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सहाबा का जिक्र होगा बदरी सहाबा का Para se të flasëm mbi jetën e sahabëve të Bedrit, dua të bëj një sqarim. Para 2 javëve në hutben mbi jetën e Hazrat Muadh ibn Jabelit radhiyallahu anhu ishte përmendur një transmetim nga Musned Ahmed ibn Hanbali në të cilin ishte paralajmëruar për shpërthimin e murtajes. Pra, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte thënë Muadhit se ai do të preket nga një sëmundje që shkakton nyjat limfatike dhe puqra në trup. Dhe ajo sëmundje do të zinte atë me shulin e shkallës. Por ky përkthim nuk është i saktë dhe nuk mund të shprehej në këtë mënyrë e as nuk jep kuptimin e qartë. Prandaj dua ta citoj sërish këtë transmetim me përkthimin e saktë. Ismail ibn Abdullahu transmeton se Hazrat Muadh ibn Jabeli radhiyallahu anhu ka thënë që ai e kishte dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë: ju së shpejti do të mërgoni drejtësirisë dhe ajo do të vihet nën pushtetin tuaj. Aty do të shfaqet me sëmundje e cila shoqërohet me gjëndrat dhe puqra në trup dhe i ngjan diçka therse që shfaqet poshtë kërthizës. Në hadithin e lartë përmendur, fjalët që ajo do të zërë me anë të shulit të shkallës nuk është përkthimi i drejtë. Në fakt, kuptimi i saktë është ajo që sëmundja, pra kjo sëmundje do të shfaqet në pjesën e poshtme të kërthizës, ashtu sikur del një gjëndër apo puqër në pjesën e mesme të trupit, poshtë kërthizës dhe sipër këmbëve. Pastaj thotë, përmes kësaj sëmundjeje, Allahu do t'u dhurojë njerëzve gradën e dëshmorëve dhe do t'u pastrojë veprat. Hazrat Muadhi shtoi këtë lutje: o Allah, nëse ti e di që Muadh ibn Jabeli ka dëgjuar këto fjalë nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë jepja atij dhe familjes së tij pjesën e mjaftueshme prej saj. Pra, prej bekimeve që prej mirësive që mban kjo sëmundje. Thuhet se ata të gjithë ishin prekur nga murtaja dhe askush nuk mundi të mbijetonte. Kur u shfaq gjëndra e murtajes në gishtin tregues se Muadhi ishte shprehur se nuk do të pranonte as ndonjë deve të kuqe në këmbim të asaj gjëndre të murtajes. Ky ishte përmirësimi në përkthim që është realizuar gjithashtu në dorëshkrimin e hutbes që botohet në gazetën Al Fadl dhe tani e kam ndarë edhe me ju. Tani i kthehem temës së sotme, në të cilën vijoi jetën e Hazrat Abdullah ibn Amrit. Hazrat Jabir ibn Abdullahu transmeton se trupi i babait të tij
i ishte paraqitur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në një gjendje të tillë që i ishin prerë gjymtyrat, sidomos hunda dhe veshët. उनके चेहरे से कपड़ा उठाने लगा Kur trupi i babait tim gjendej përpara të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, unë u mata të largoje की आवाज सुनी pëlhurën nga fytyra e tij. अब्दुल्ला बिन Po njerëzit më ndaluan. Pastaj dëgjuam फातिमा बिन blegrimën vajtuese të një gruaje. Dikush tregoi se ajo ishte e bija e Hazrat Abdullah ibn Amrit dhe quhej Fatime binte Amru, pra ishte motra e Hazrat Jabir ibn Abdullahut. मुसलसल इस पर Në disa transmetime me pak dallim, ajo është përshkruar si motra e Hazrat Abdullah ibn Amrut. बयान करते हैं I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e këshilloi për të mos qarë dhe ngushëlloi duke thënë se e kanë mbështjell engjëjt me krahat e tyre. लगे मगर रसूल Në një transmetim tjetër, përmendet se Jabir ibn Abdullahu tregon se kur solën trupin e babait tim në ditën e Uhudit, halla ime nisi të vajtohej dhe unë gjithashtu shpërtheva në lot. फरिश्ते Njerëzit nisën të më ndalonin nga të qarat, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk më tha asgjë. Pastaj ai tha: "Daq qani, daq mos qani. Pasha Allahun, engjëjt i bënin hije me krahat e tyre derisa ju e varrosët atë." पाया जाता है सही बुखारी की Ka gjykime të ndryshme lidhur me faljen e gjenazës së martirëve të Uhudit dhe gjendet një mosmarrveshje lidhur me këtë çështje. दो आदमियों को एक ही कपड़े में Sipas transmetimit të Sahihut të Buhariut, Hazrat Jabir ibn Abdullah rëfen se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porosiste për të mbështjellë dy dëshmorë në një qarqaf dhe pastaj pyeste se cili prej tyre dinte më së miri Kur'anin famlar. पहले उतारते Kur i bëhej me dijeni për personin i cili dinte më shumë Kur'anin, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e fuste atë në varr para tjetrit. Ai porosiste që dëshmorët të varroseshin në rrobat e tyre të gjakosura dhe thoshte se do të jetë dëshmitari i tyre në ditën e gjykimit. दूसरी रिवायत में हज़रत Ata ishin pra profeti sallallahu alaihi wasallam do të ishte dëshmitar mbi ata në ditën e gjykimit. लाए Ata pra dëshmorët e Uhudit ishin varrosur pa u larë dhe nuk u ishte falur as namazi i gjenazës. Në një transmetim tjetër të Sahihut të Buhariut, Hazrat Uqba ibn Amiri transmeton se një herë erdhi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ai udhëhoqi namazin e gjenazës martirëve të luftës së Uhudit. और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तस शहदा का जनाजा पढ़ते Në një transmetim tjetër, Hazrat Ibn Abbasi përcjell që në luftën e Uhudit sahabët i silin trupat e martirëve para të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ai udhëhiqte gjenazën për 10 martira. Pas përfundimit të namazit, sahabët i largonin trupat e martirëve ndërsa trupi i Hazrat Hamzait radhiyallahu anhu mbete në vend. समेत दफना दी Në Sunen Abu Dawud, Hazrat Anas ibn Maliku transmeton se martirët e Uhudit ishin varrosur pa larje me gjithë plagat dhe rrobat të përgjakura dhe asnjëri prej tyre nuk ishte nuk i ishte bër namazi i gjenazës, nuk i ishte falur namazi i gjenazës. हज़रत अनस बिन मालिक बयान Sipas një रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा transmetimi në Sunan Abu Dawud, Hazrat Anas ibn Maliku rëfen se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk kishte falur gjenazën e asnjë martiri përveç Hazrat Hamzait. इस तरह अदा किया Në Sunan Tirmidhi përmendet hadithi Hazrat Anas ibn Malikut se në luftën e Uhudit përveç Hazrat Hamzait i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk kishte falur gjenazën e asnjë dëshmori. Në Sirat Ibn Hisham dhe në Sirat Halbia është përshkruar kjo ngjarje në këtë mënyrë. कि मैयत के साथ रखा Aty përmendet që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në fillim udhëhoqi gjenazën e Hazrat Hamzait dhe bëri 7 herë takbira. हमजा की नमाज जनाजा Sipas veprës Sirat Halbia, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte bërë 4 takbira. दलाइल Pastaj pas gjenazës Hazrat Hamzait, sahabët i silin një kufomat e martirëve që i viheshin pranë trupit të Hazrat Hamzait dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam udhëhiqte gjenazën e tyre. Në këtë mënyrë secili dëshmori ishte falur një herë namazi i gjenazës, ndërsa profeti kishte falur 72 herë apo sipas disave 92 herë gjenazën e Hazrat Hamzait. ने हज़रत Dalailun Nubuwa është një vepër historike. Sipas kësaj, sahabët silin 9 dëshmorë dhe trupat e tyre vendosnin pranë trupit të Hazrat Hamzait radhiyallahu anhu
Pas namazit të gjenazës, këta 9 dëshmor zëvendësoheshin me 9 dëshmor të tjerë dhe në këtë mënyrë u organizua namazi i gjenazës së të gjithë dëshmorëve të Uhudit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thirrur 7 herë tekbirin. Në këto dy vepra, Sirat Halbia dhe Dalailun Nubuwa, janë shqurtuar imtësisht hadithet rreth namazit të gjenazës së dëshmorëve të luftës së Uhudit. Këto dy vepra i kanë kushtuar një rëndësi të veçantë hadithit të Hazrat Jabir ibn Abdullahut se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte porositur që dëshmorët e Uhudit të varroseshin në rrobat e tyre të lyera me gjak. Atyre as nuk u ishte bërë larje, as nuk u ishte udhëhequr namazi i gjenazës. Hazrat Imam Shafiu shton që një sër hadithesh që janë përcjell me një zinxhir të pashkëputur tregojnë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk kishte udhëhequr namazin e gjenazës për dëshmorët e Uhudit, ndërsa hadithet që tregojnë se profeti sallallahu alaihi wasallam kishte udhëhequr gjenazën e dëshmorëve të Uhudit dhe kishte thirrur 70 herë tekbir mbi trupin e Hazrat Hamzait nuk mund të konsiderohen të sakta. Për sa i përket transmetimit të Hazrat Uqba ibn Amirit, ngjarja e udhëheqjes së gjenazës së këtyre martirëve nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur 8 vjet pas varrimit të tyre. Dietarët e kanë trajtuar imtësisht këtë çështje, prandaj dua t'ju citoj diçka nga qëndrimet e tyre. Imam Buhariu ka shënuar një kapitull me titullin As-Salatu ala Shahid, do të thënë namazi i dëshmorit, dhe ka sjell dy hadithe poshti. Hadithi i parë është përcjellë nga Jabir ibn Abdullah, i cili tregon qartë që dëshmorët e Uhudit as nuk ishin lar, as nuk u ishte fal namaz gjenazës, ndërsa në hadithin tjetër të transmetuar nga Uqba ibn Amiri përmendet që أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد صلاته على الميت. Një ditë doli dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe udhëhoqi namazin e gjenazës për dëshmorët e Uhudit. Në fakt, Imam Buhariu ka sjell të njëjtin hadith edhe në kapitullin rreth luftës së Uhudit dhe transmetuesi pra Hazrat Uqba ibn Amiri përcjell qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qatl Uhud بعد 8 سنين كالمودع للأحياء والأموات. Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam udhëhoqi namazin e gjenazës së dëshmorëve të Uhudit pas 8 vjetësh nga vdekja e tyre, sikur u thuhet lamtumir të gjallëve e të vdekurve. Alama Ibn Hajar al-Asqalani gjithashtu ka thënë që kuptimi i fjalëve të Imam Shafiut është që nuk falet gjenazia për dikë që ka ndruar jetë para një periudhe të gjatë. Sipas Imam Shafiut, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi që i ishte afruar koha e vdekjes, ai shkoi në varrez për t'u thënë lamtumir dëshmorëve të Uhudit dhe bëri lutje për faljen e tyre. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi ka përshkruar ngjarjen e qefinimit dhe varrimit të dëshmorëve të Uhudit me këto fjalë. Ai shkruan: pas rregullimit të trupave të pajet, nisi puna e varrimit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi që dëshmorët të varroseshin në rrobat e tyre dhe trupat e tyre të mos lahishin. Ai gjithashtu tha që nëse dikujt i tepronte qefini, atëherë trupi të mbështille me të mbi rrobat e veshura. Në atë kohë nuk u fal namazi gjenazës për dëshmorat dhe ata u varrosën pa larje dhe pa gjenaze. Në përgjithësi, dy sahabu qefinoseshin dhe varroseshin bashkë në një grop. Sipas porosisë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sahabiu i cili dinte më mirë Kur'anin futej i pari në lehet. Ndonse atyre nuk ishte bërë namazi gjenazës, por më vonë para se të ndronte jetë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte falur veçanërisht namazin e gjenazës për këta dëshmorë. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi ka nxjerrë këtë përfundim duke u bazuar në burime të ndryshme historike dhe pavarësisht a ishte thjesht një lutje apo namazi i gjenazës, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam drejtoi një lutje mallëngjuese dhe emocionuese për këtë dëshmorë. Ka të ngjarë që ajo ishte thjesht një lutje siç u përmend edhe më lart. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shkonte te varri i secili dëshmor dhe bënte lutje përmalluese për të.
Hazret Jabir ibn Abdullah transmeton këto fjalë. दफन करूं Unë bëra varrin e babait tim 6 muaj pas luftës së Uhudit. मैं कुछ भी तगैर नहीं Kur i shtiva trupin në varr, pash që ai nuk kishte pësuar asnjë ndryshim, गज़वा उहद के 46 साल përveç disa çimeve të mjekrës të cilat kishin hyrë në dhë. नहर जारी की जिसका पानी Sipas një transmetimi tjetër, Hazrat Jabir ibn Abdullah rëfen se pas luftës së Uhudit, në çdo varr ishin futur 2 trupa. Babai im gjithashtu ishte varrosur bashkë me një sahab tjetër. Kur kaluan 6 muaj, ma lindi dëshira që ai të varrose vetëm, pra në një varr të veçantë. Për këtë qëllim, kur ja nxora trupin, pash që ai nuk kishte pasur asnjë ndryshim përveç pak në mish. जो रवायत है 46 vjet pas luftës së Uhudit, pra është një transmetim tjetër, që 46 vjet pas luftës së Uhudit, Hazret Amir Muawija gjatë periudhës së kalifatit të tij hapi një kanal. तारीखी किताबों में Uji i kanalit kishte hyrë në varrezën e dëshmorëve të Uhudit. Uji kishte hyrë edhe në varrin e Hazret Abdullah ibn Amrit dhe Hazret Amru ibn Jumuhut. कहते हैं Kur e hapën varrin, njerëzit zbuluan 2 qarqaf që mbulonin trupat e tyre si qefin, sipas transmetuesit të këtij hadithi, të kësaj ngjarje. Njëri prej tyre kishte plag në fytyrë dhe dora e tij e mbulonte plagën. Ndonse do t'i lexoj këtë rrëfim edhe në vimësi, por nuk do të thotë që unë pajtohem me këtë përshkrim. Meqë kjo ngjarje është përmendur në mjaft libra të historisë dhe disa studiues lexojnë ata, andaj po i citoj edhe detajet në vijim. Por ndoshta ka një egzagerim të dukshëm. Transmetuesi rrëfen se sa i hoqën dorën nga fytyra, gjaku nisi të rriste nga plaga. Kjo është e pamundur. Megjithatë, ata e lanë dorën prapa aty ku ishte dhe gjaku u ndal me njëherë. Rrëfime të tilla i hasim në literaturë, të cilat nuk përputhen domosdoshmërisht me logjikën e shëndosh. Hazret Jabir ibn Abdullah ka rrëfyer se kur kishte parë baban e tij në varr i duk sikurse ai po flinte. Ndonse në rrëfimin tjetër ku ishte përmendur për rivarrimin e tij pas 6 muajve, Hazret Jabiri kishte thënë që trupi kishte pësuar pak ndryshim. Pra, si mundet që pas 46 vjetësh trupi nuk kishte pësuar akoma asnjë ndryshim? Kjo është ligji i natyrës dhe është e pamundur që trupi i njeriu të mos kishte pësuar asnjë ndryshim. Hazret Jabir ibn Abdullah transmeton se ai u takua një herë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili e pyeti se pse ishte i mërzitur dhe i brengosur. ए मेरे रब मैंने तेरी Hazret Jabiri i tha, o i dërguari i Allahut, babai im ka rënë martir në luftën e Uhudit dhe ka lënë fëmijë dhe shumë borxhe. वसल्लम के साथ होकर Profeti i tha, मैं लड़ूं a mos ta tregoj një lajm të gëzueshëm se si Allahu është takuar me baban tënd? मैं ये फैसला कर Unë i thash po, me siguri, o i dërguari i Allahut. Profeti tha, Allahu gjithmonë ka komunikuar me njerëzit mbrapa perdes, por ngjalli baban tënd dhe bisedoi me të në mënyrë të drejtë për drejtë. अल्लाह ताला ने ये आयत Zoti i tha atij, o robi im, më kërko dhe unë do të plotësoj çdo kërkesë. Ai u lut, o Zoti im, mbari ngjall mua që të vdes sërish në rrugën tënde. Sipas një transmetimi tjetër, Hazrat Abdullah i kishte thënë, यानी जो अल्लाह की o Zoti im, unë nuk ta kam adhuruar ashtu siç duhet. Kam vetëm një dëshirë që të më kthesh prapë në botë dhe unë të luftoj me të dërguarin tënd dhe të jap shpirt edhe një herë duke luftuar në rrugën tënde. Allahu i Madhërisht i tha, unë kam vendosur tashmë që ai që vdes një herë nuk kthehet më kurrë në këtë botë. बयान कर चुका हूँ Hazrat Abdullah ibn Amru u shpreh, o Allah, lajmëroj pasardhësit e mi për këtë. Atëherë Allahu zbriti këtë ajet, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Dhe ata që vriten në rrugën e Allahut asnjëherë mos i kujto të vdekur. Përkundrazi janë të gjallë, ushqehen te Zoti i tyre. पता चलता है Këtë ajet kam cituar edhe më parë në lidhje me Jabir ibn Abdullah. वसल्लम का राब्ता अपने रब से कायम Hazrat Kalifi IV i Mësurit të premtuar rahmetullahi alayh kishte përshkruar këtë ngjarje një herë në një fjalim që kishte mbajtur para periudhës së kalifatit dhe ai kishte përshkruar këtë ngjarje në këtë mënyrë. Ai thotë, kjo ngjarje, कि उफ़क़ pra e bisedës midis Allahut dhe Hazrat Abdullah ibn Amrut,
Thot kjo ngjarje është të ngjeshur me bukuri të ndryshme, pavarësisht këndvështrimit në të cilin vështrohet, kjo ngjarje fal një freski dhe një fladitje të re. Përveç të tjerash, ne mësojmë që nëse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte një lidhje të pashkëputshme me Zotin e tij, ai gjithashtu ushqehej me dëmshuri ndaj njerëzve. Nëse në një anë i dhimbsen sahabët, në anën tjetër ai ishte i kredhur me dashurinë e Zotit. Nëse në kohë qetësie ai gjendej në shtresën më të lartë të shprehjes thumma dana fatadalla, edhe në kohë luftrash ai nuk i nda Zotit për asnjë çast. Nëse në një sy vëzhgonte fushën e betejës, syri tjetër e profetit kërkon të hiqshin hynore. Nëse një vesh i profetit kushtohej me mëshirë sahabët e tij, veshi tjetër dëgjonte fjalë të mjalta të Zotit prej engjëve. Gjymtyrët i ishin të zëna në punë të ndryshme, por zemra rrihte me dashurinë e krijuesit. Nëse ai u jepte kuraje sahabët e tij, atë po përkrahte vetë Zoti. Duke treguar profetit sallallahu alaihi wasallam gjendjen shpirtërore të Abdullah ibn Amrut, Allahu po i jepte mesazh profetit që o ti që e do Zotin tënd më shumë se çdo kusht tjetër. Ne kemi ngjallur atë dashurinë tënde aq shumë në zemrat e robërve tanë, saqë edhe pas kalimit në botën e përtemi, ata i mundon malli për ty dhe janë të brengosur vetëm se të kanë lënë vetëm në fushbeteje. Para teje, ata nuk i tërheq as xheneti. Xheneti i tyre i vërtet është të coptohen e të priten me shpata dhe shtiza, por prap të kthehen dhe të qëndrojnë me ty. Hazret Jabir ibn Abdullah transmeton se kur babai i tij Hazret Abdullah ibn Amru u martirizua, ai kishte lënë mjaft borxhe. Hazret Jabiri shkoi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkoi ndihmë për të porositur huadhënësit që të ulnin vlerën e borxhit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bisedoi me huadhënësit, por ata nuk pranuan të bënin ndonjë ulje, bënin ndonjë lëshim. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam e porositi Hazret Jabir ibn Abdullahun për të sjellë të gjitha hurmat e tij dhe për të ndarë atë sipas llojeve të saj. Për shembull, Ajwa ose Esk ibn Zaid, pra janë dy lloj hurmash, të grumbulloheshin veçmas. Kur Hazret Jabir ibn Abdullah mbaroi së ndari hurmat, ai njoftoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili erdhi dhe ul midis grumbulleve hurmash. Pastaj ai e porositi Hazret Jabirin për t'u dhënë hurmat huadhënësve me peshë në varësi të borxhit të tyre. Hazret Jabiri veproi sipas këshillës së profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shleu gjithë borxhin, ndërsa hurmat akoma nuk i kishin mbaruar. Madje ata dukeshin njësoj sikur nuk kishin harxhuar as pak. Ato dukeshin njësoj sikur nuk kishin harxhuar as pak. Pra Hazret Abdullah ibn Amru, përveç djalit të tij, Hazret Jabir ibn Abdullah kishte lënë edhe 6 vajza pas. Sipas një transmetimi tjetër të shënuar në Buhari, Hazret Abdullah ibn Amru kishte lënë 7 apo 9 vajza. Hazret Abu Dujana Simak ibn Harasha, sahabiu tjetër, rreth të cilit do të flas, quhet Hazret Abu Dujana Simak ibn Harasha radhiyallahu anhu. Ai përkiste degës Banu Saida të fisit Hazraj të Ensarve. Babai i tij quhet Harasha. Sipas një burimi tjetër, babai i tij quhet Aus, ndërsa gjyshi quhet Harasha. Nëna e Hazret Abu Dujanas quhet Hazma ibn bint Harmala. Ai njihet më shumë nga Nofka Abu Dujana se sa nga emri i tij origjinal Simak. Ai gjithashtu kishte një djalë Khalid dhe nga gruaja e tij Amina bint Amru. Kur Hazret Utba ibn al-Ghazwani mbriti në Medinë, dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e bëri vëlla me Hazret Abu Dujanën. Ai mori pjesë në të gjitha betejat me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam si Bedr, Uhud e të tjera. Hazret Abu Dujana konsiderohet një prej sahabëve të shquar Ensar dhe gëzonte një pozitë të çmuar në betejat e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai që një kalores i stërvitur dhe shfaqte trimërinë e pashoqe në fushë beteje. Kishte një shami të kuqe dhe sa herë që merrte pjesë në luftë, ai mbështillte kokën, ai mbështillte atë rreth kokës dhe në këtë mënyrë të gjithë kuptonin se ai tashmë është i gatshëm për të hyrë në luftë. Hazret Abu Dujana bënte pjesë në njerëz trim dhe guximtar. Muhammed ibn Ibrahimi ka transmetuar nga babai i tij që Abu Dujana dallohej lehtë në fushë beteje
për shkak të qalmës së tij të kuqe. Ai kishte mbajtur këtë qalmë edhe në luftën e Bedrit. Muhammad ibn Umeri transmeton që Hazrat Abu Dujana kishte marrë pjesë edhe në luftën e Uhudit me qalmë të kuqe. Ai qëndroi pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nuk u lëkund as pak nga vendi i tij dhe ishte betuar se do të qëndronte pranë tij deri në vdekje. Hazrat Abu Dujana dhe Hazrat Mus'ab ibn Umeri mbrojtën të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam me një trimëri të rrallë dhe në këtë përpjekje Hazrat Abu Dujana mori plagë të rënda, ndërsa Hazrat Mus'ab ibn Umeri ra martir atë ditë. Hazrat Enesi transmeton se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në ditën e Uhudit nxori një shpatë dhe ju drejtua sahabëve: "Man ya'khudhu minni hadha?" Kush e merr këtë shpatë prej meje? Secili sahab donte të merrte atë për vete. Profeti bëri një thirrje prap: "Man ya'khudhu hadha sayf bihaqqihi?" Kush e merr këtë shpatë me hakun e saj? Njerëzit u ndalën, por Hazrat Abu Dujana, Simak ibn Harasha ju përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Unë dua të marr këtë shpatë me hakun e saj." Hazrat Enes shton që Hazrat Abu Dujana ja mori shpatën dhe ju vërsulli dërtarëve duke u rënë në kokë. Këtë hadith e ka shënuar Imam Muslimi. Në një transmetim tjetër shtohet që Hazrat Abu Dujana i kishte pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam se çfarë ishte haku i saj. Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte përgjigjur duke thënë: "Mos e vrit asnjë musliman me të dhe kur të përbalesh me armikun mos u harratis, por ndeshu me të me trimëri." Atëherë Hazrat Abu Dujana i kishte thënë: "Unë pranoj këtë shpatë me hakun e saj." Pastaj ai u vërsulli dërtarëve si vetëtim dhe u jepte goditje fatale në kokë. Ai këndonte dhe këto vargje: "Ana alladhi ahadani khalili wa nahnu bis-safhi ladan nakhili alla aquma ad-dahra fil kuyuli adrib bi sayfillahi war rasuli." Unë jam ai i cili ka dhënë fjalë shokut të tij kur gjendeshim në Safa pranë hurmave. Unë i kam dhënë fjalën që do të qëndroj që nuk do të qëndroj kurrë në vijat e fundit të ushtrisë dhe të ndeshë me armikun me tehun e shpatës së Allahut dhe të dërguarit të tij. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pa Hazrat Abu Dujanën duke ecur krenarisht midis rreshtave të ushtrisë kundërshtare, ai u shpreh: "Inna hadhihi mashiyatun yubghiduha Allah azza wa jall illa fi hadha al-maqam." Padyshim Zoti të Madhërisëm nuk i pëlqen kjo mënyrë të ecurit përveç në këtë vend, pra në luftë. Hazrat Zubair ibn al-Awami radhiyallahu anhu transmeton se në ditën e Uhudit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nxori një shpatë dhe tha: "Man ya'khudhu hadha as-sayf bihaqqihi?" Kush e merr këtë shpatë me hakun e saj? Hazrat Zubairi rrefin: "Unë ngrita me një herë dhe i thash: O i dërguari i Allahut, unë e dua këtë shpatë." Por profeti u shmang prej meje. Pastaj i bëri këtë thirrje prap: "Kush i merr këtë shpatë me hakun e saj?" Unë sërish ju përgjigja thirrjes së profetit dhe i thash: "O i dërguari i Allahut, unë e dua këtë." Por ai sërish nuk e përfilli kërkesën time. Ai prap u bëri thirrje të pranishmëve dhe tha: "Kush e merr këtë shpatë me hakun e saj?" Kësaj here u ngrit Hazrat Abu Dujana, Simak ibn Harasha dhe tha: "O i dërguari i Allahut, unë dua ta marr këtë shpatë me hakun e saj. Ju lutem më tregoni se çfarë është haku i saj." E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: "Mos e vrit asnjë musliman me të dhe kur të ndeshesh me mosbesimtarët mos u harratis në përballje dhe tregohi i palëkundshëm." Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ja dorëzoi atë shpatë Abu Dujanës. Ai kishte mbështjell kokën me një copë pëlhure të kuqe, i nxitur nga kurreshtja se si do të lante hakun e shpatës. Atë Zuberi gjithashtu vendosi të vazhgonte Abu Dujanën në luftë dhe të qëndronte pranë. Hazrat Zuberi ka rrëfyer se kushdo që i dilte përpara të Abu Dujana e kërdiste për vdekje dhe vazhdonte të marshonte përpara. Ai kaloi mu përmes ushtrisë kundërshtare dhe doli nga ana tjetër rreth malit, ku gratë e tyre këndonin këngë patriotike dhe i nxisnin burrat për luftë. Një grua po këndonte këto vargje: "Ne jemi bijat e ylit të mëngjesit, të cilat lundrojnë mbi ret. Nëse do të marshoni përpara, ne do t'ju përqafojmë dhe do të shtrojmë jastëk për rehatin tuaj. Por nëse harratisini nga lufta, edhe ne do të ndajmë nga ju." Hazrat Zuberi vijon rrëfimin duke thënë: "Unë pash Abu Dujanën se kishte ngritur shpatën për të qelluar një grua, por pastaj ai u shmang asaj. Kur përfundoi lufta, unë e pyeta se kisha ndjekur luftën e tij deri në fund, përse një herë kishte ngritur shpatën për të goditur dhe pastaj kishte ulur dorën." Ai më përgjigj duke u betuar në Allah:
se ai kishte nderuar shpatën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse nuk mund ta përdorja atë për të qelluar për vdekjen ndonjë grua. Prandaj jam ndalur. Sipas një transmetimi tjetër, ajo ishte Hind, bashkëshorte e Abu Sufjanit, e cila po këndonte vargje bashkë me gra të tjera. Kur Hazrat Abu Dujana ngriti shpatën për të goditur, ajo lëshoi thirrje për ndihmë, por nuk i ardhi askush në ndihmë. Hazrat Abu Dujana uli shpatën dhe u kthye nga kishte ardhur. Kur Zuberi e pyeti Arsun, ai tregoi se nuk kishte pëlqyer të qellonte ndonjë grua me shpatën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu gjithashtu ka përshkruar në Sirat Khatamun Nabiyin këtë ngjarje. Ai shkruan: kur mohuesit Quraysh u poshtruan në dy luftim para nisjes së luftës, atyre u mbush kupa e mërisë dhe u hodhën në sulm. Muslimanët gjithashtu marshuan përpara duke thirrur sloganin e tekbirit dhe u ndeshën me ushtrinë kundërshtare. Ndoshta në këto momente i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nxori shpatën e tij dhe pyeti: kush nga ju pranon këtë shpatë dhe betohet se do t'i jepte hakun e saj? Shumë sahabët i ngritën duart duke synuar krenarin. Sipas transmetimeve të ndryshme, ndër këta sahabë ishin jo vetëm Hazrat Umeri dhe Zuberi, por gjithashtu Hazrat Abu Bekri dhe Hazrat Aliu. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk i dha askujt këtë shpatë dhe vijoi të shtronte kushtin që marsi duhet t'ia lante hakun shpatës. Më në fund Abu Dujana El Ansariu shtroi dorën dhe i tha: o i dërguari i Allahut, jepja një këtë shpatë mua. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i besoi shpatën, Hazrat Abu Dujana ecte drejt mohuesve me një hecje krenare. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u drejtua sahabëve dhe tha: Zotit nuk i pëlqen kjo mënyrë të ecurit, përveç në raste të tilla. Zuberi, i cili kishte dëshirë të zellshme për të marrë këtë shpatë, madje e quante veten më të denjë për këtë shërbim, pasi kishte lidhje farefisnore me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ishte prekur thellë dhe rrite mendjen se pse dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dhënë e përsi Abu Dujanës ndaj tij. Për të larguar këtë siklet të madh, i cili e mundonte brenda në shpirt, ai u betua se do të qëndronte pranë Abu Dujanës dhe do të ndiqte se si kishte vepruar ai me shpatën e profetit. Kështu ai e pa Abu Dujanën të mbështjell me një shami të kuqe dhe duke kënduar vargjet që lavdronin Zotin. Ai vringëllonte shpatën në zemrat të kundërshtarit dhe kudo që shkelte u sillte vdekje zyrtarëve. Hazrat Zuberi nuk e kishte para askënd që të ketë para tij dhe të ketë shpëtuar shpatës së tij, pra Abu Dujanës. Kështu ai pra Abu Dujana vazhdoi marshimin dhe depërtoi në prapavijen e ushtrisë, pra të ushtarëve zyrtar. Dhe duke mposhtur çdo rezistencë doli në krahun tjetër të ushtrisë, ku gjendeshin gratë e tyre. Kështu Hind, bashkëshorte e Abu Sufjanit, e cila po shtynte burrat në luftë, i doli përpara. Abu Dujana ngriti shpatën për të goditur atë, por ajo lëshoi një klisnë të fuqishme dhe u thiri burrat për ndihmë. Asnjëri nuk ju përgjigj thirrjes së saj, por Abu Dujana gjithashtu uli shpatën dhe u shmang asaj. Hazrat Zuberi ka thënë që kur ai e pyeti Abu Dujanën se pse kishte ndaluar goditjen, ai u përgjigj se nuk i erdhi mirë të sulmonte një grua me shpatën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Madje edhe atëherë kur ajo nuk kishte asnjë mashkull pranë. Zuberi ishte shprehur se në atë çast ai e kishte kuptuar që vetëm Abu Dujana mund të jepte hakun e shpatës, kështu i u largua brenga. Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu ka transmetuar këtë ngjarje me këto fjalë. Ai shkruan: në luftën e Uhudit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nxori një shpatë dhe njoftoi se ai do t'i jepte atë shpatë vetëm atij i cili mund të jepte hakun e saj. Shumë kush u ngrit për të marrë këtë shpatë, por profeti i dha atë vetëm Abu Dujana al Ansariut. Gjatë luftës i u vërsulën disa ushtarë zyrtar. Hazrat Abu Dujana vuri re që njëri prej ushtarëve, pra që e kishin sulmuar, po luftonte me trimëri të pashoqe. Ai u lëshua me vrull për të goditur atë,
por vetëm pas pak çasteve ai e la të lirë dhe u kthye pa bër as gjë kundër tij. Një shok e pyeti arsyen për këtë sjellje të çuditshme, se pse kishte lënë në gjendje të lirë atë ushtar idhëtar, dhe Hazrat Abu Dujana i tregoi se kur ai ishte afruar ushtarit, ai shqiptoi disa fjalë që bindën atë se ai nuk ishte mashkull por një grua. Shoku i tij e pyeti sërish, por ajo po luftonte si ushtar dhe ishte agresore. Hazrat Abu Dujana i përgjigj, nuk më pranoi zemra të godisja një femër të pafuqishme me shpatën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo ngjarje tregon se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte lëshuar porosi të prera në lidhje me respektin dhe nderimin e grave. Kjo ishte një ndër arsye që i kishin nxitur gratë mosbesimtar për të ndeshur me ushtarët musliman. Megjithatë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po i këshillonte muslimanët që të silleshin me druajtje dhe vetëpërmbajtje. Orientalisti i njohur Sir William Muir shkruan: në fillim të luftës, Muhamedi i nxori shpatën e tij dhe pyeti shokët se kush do ta jepte hakun e saj. Omeri, Zuberi dhe shumë sahabë të tjerë shprehen dëshirë për ta marrë atë, por i dërguari i Allahut refuzoi kërkesën e tyre. Në fund, kur Abu Dujana i shprehu dëshirën profetit, ai ia dorëzoi shpatën e tij dhe ai nisi të priste kokat e mohuesve me të. Sulmet e njëpasnjeshme dhe të rrufeshme të muslimanëve e sprapsën ushtrinë mekase, ndonë se ishin mundur disa herë të bënin, kundërshtarët, mosbesimtarët ishin munduar disa herë të bënin një sulm të befasishëm nga ana e majt e ushtrisë muslimane, por në çdo përpjekje mekasit përbaleshin me vërshimin e shigjetave nga 50 shigjetar që ishin vendosur posaçërisht nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në një kodër pranë fushbetejës. Muslimanët luftonin me trimëri dhe burrëri të pashoqe, sikur nuk mendonin as pak për vdekje, njësoj siç kishin dëshmuar në luftën e Bedrit. Kur Abu Dujana u vërsule udhëtarëve Mekas, ai përmbyste prapavijat e tyre, kur ai dilte i veshur në parzmore dhe përkrenare me një qallm të kuqe, Abu Dujana mbyllte vdekje kudo në fushën e kundërshtarëve përmes shpatës që i kishte dhuruar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hamza i kalëronte vrulshëm në të gjitha anët e fushës dhe dalloi lehtë nga krishta e strutësit që kishte vendosur në kokë. Aliu në rroba të bardha dhe Zuberi me qallmën e zverdh si elita e ushtrisë të merronin zemrat e kundërshtarëve dhe u shpërndanin vdekje dhe humbje. Në përballje të tilla kaliteshin heronët e fitoreve të mëdha të së ardhmes. Hazrat Ibn Abasi ka përcjell që kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye nga Uhudi, ai ia dorëzoi shpatën vajzës së tij Fatime dhe porositi për të pastruar nga gjaku. Hazrat Aliu gjithashtu i dha shpatës së vet për Hazrat Fatime dhe i tregoi që ajo i kishte sjell shumë dobi. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua Hazrat Aliut dhe i tha: nëse mendon se ke luftuar denjësisht dhe ke lar hakun e luftës, atëherë Sahel ibn Hanifi dhe Abu Dujana gjithashtu kanë përmbushur këtë hak. Në një transmetim tjetër, në vend të Sahel ibn Hanifit është përmendur emri i Harith ibn Sam'ud. Zaid ibn Islami i rëfen si disa njerëz i erdhën për vizitë Hazrat Abu Dujanas, kur ai që i sëmur, ai po shkëlqente me një fiturë të ndritshme. Dikush e pyeti: "O Abu Dujana, pse po shkëlqeke aq shumë?" Ai u përgjigj: "Unë mendoj se nga të gjitha veprat e mia, dy janë të tilla që janë më të rëndësishme dhe më të forta. Së pari, unë nuk bisedoj kur për diçka që nuk më takon apo nuk lidhet me mua. Së dyti, unë e mbaj zemrën gjithmonë të pastër për muslimanët." Hazrat Abu Dujana u martirizua në luftën e Yamamës. Muslima Kadhabi kishte shpallur profetësinë e Remi pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe kishte bërë plan për të sulmuar Medinën. Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu dërgoi një ushtri kundër tij në vitin 12 Hijri. Hazrat Abu Dujana gjithashtu bënte pjesë në këtë aksion ushtarak. Ai luftoi trimërisht dhe arriti gradën e martirit. Pjesa më e madhe e fisit të vjetër arab Banu Hanife kishte shpallur kryengritje kundër Medinës nën udhëheqjen e Musailemës Kazzab. Ata po zhvillonin veprimtarinë ushtarake nga kopshtet e Yamamës
kurse muslimanët e kishin rrethuar nga të gjitha drejtimet. Me që muslimanët nuk po gjenin mundësi për të hyrë brenda, të Abu Dujana i bindi ata që të hidhnin atë në kopsht duke ka përsyer murin rrethues. Muslimanët vepruan sipas porosisë së tij, por ai kur u hodh më tan murit, nga rrëzimi i ishte thyer këmba. Megjithatë ai u kaca fyt me roja që qëndronin në portë dhe i detyroi të largoheshin. Dhe kështu u futën muslimanët brenda dhe pra Hazret Abu Dujana kishte bashkëpunuar me Abdullah ibn Zeidin dhe Veshi ibn Harbin në ekzekutimin e Musailama Kazabit. Hazret Abu Dujana kishte rënë dëshmor në këtë luftë. Sipas një transmetimi tjetër, Hazret Abu Dujana kishte ndruar jetë duke luftuar në luftën Safain për krahas të Aliut radhiyallahu anhu, por kjo transmetim është i dobët dhe i rrallë. Ndërsa transmetimi i parë është më i besueshëm dhe më i përhapur. Në fund, për të përmbledhur jetëshkrimin e tij, dua të përmend që Hazret Abu Dujana ishte banor i Medinës dhe prej sahabëve ansar. Ai kishte pranuar Islamin para se të mbrinte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Ai shquhej për pjesëmarrjen në luftën e Bedrit, si dhe për shfaqjet trime. Ai gjithashtu mori pjesë në luftën e Uhudit. Në këtë luftë, në një njësi shëgjetaresh të ushtrisë muslimane kishte braktisur një vend strategjik dhe si rrëdhoi mohuesit u hodhën në sulm dhe fituan një luftë të humbur duke shkaktuar dëm muslimanëve. Abu Dujana ishte prej atyre pak sahabëve që mbronin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte lënduar rënd në këtë përpjekje, por nuk u lëkund as pak nga detyra. Me këtë përfundon përmendja të Dujanas radhiyallahu anhu. Tani do të përmend, do të rrëfej rreth disa të vdekurve dhe do të udhëheq namazin e xhenazes pas namazit të xumas. Njëri prej tyre është martir i cili është martirizuar para pak ditësh, Mahmud Khan Sahib, babai i të cilit quhet Sayyid Jalal Sahib nga rrethi Peshawar në Pakistan. Disa kundërshtar të xhamatit kishin hapur zjarr ndaj tij më datën 8 nëntor 2020 në orën 8 të mëngjesit në fshatin Sheikh Muhammad dhe në këtë mënyrë kanë martirizuar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sipas të dhënave, Mahmud Khan Sahibi kishte shkuar më 6 nëntor nga Khushhal Town Peshawar për të takuar mbesën e tij, e cila jeton në qytetin periferike Sheikh Muhammedi. Më 8 nëntor ata duhet të ktheheshin, prandaj shkuan në stacionin e autobusave, por disa persona të panjohur ishin në prit dhe ata qelluan me bërshëri drejt tij. Një plumb e kishte goditur kokën nga mbrapa dhe kishte kaluar përmes goditja që fatale dhe ai ndroi jetë në vendin e ngjarjes. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pas atentatit, autori u arratis me shpejtësi nga vendi. Martiri ndjer ishte 80 vjeç në moshën e martirizimit, në kohën e martirizimit, dhe ai kishte dalë në pension në vitin 2002 nga departamenti i inxhinierisë në shëndetësinë publike dhe po jetonte si pensionist. Dhe babai i tij Sayyid Jalal Sahib në vitin 1930 kishte pranuar xhamatin dhe ndërsa martiri i ndjer ishte ahmedian nga lindja. Ai shquhej për cilësi dhe veti të shumta, ishte i rregullt në namazin e tahajjudit, ishte një person i drejtë, i dhëmshur, bujar dhe mikpritës dhe kishte një pasion për të bërë thirrje ndaj Allahut dhe disa herë kishin thënë që të vepronte me kujdes, por ai gjithmonë thoshte që ne do t'i paraqitemi Zotit. Prandaj nëse i paraqitemi Zotit duke fituar shkallën e martirit, atëherë kjo do të jetë një nder për të. Dhe kështu Zoti ja plotsoi dëshirën. Bashortja e martirit Zonja Miraj Begum Sahiba gëzon disa nder, edhe një nder të veçantë, pra basi babai i saj Muhammad Said dhe xhaxhai Bashir Ahmed ishin martirizuar në vitin 1966. Tani këtë nder e ka fituar edhe bashorti i saj, kështu ajo është vajza e një dëshmori, mbesa e një dëshmori dhe bashortja e një dëshmori. Ka lënë 8 nipa dhe 6 mbesa dhe një djalë ka bërë doktoraturë në mikrobiologji në Australi dhe një djalë ka bërë
master në gjuhën angleze, Fazl Ahmed dhe jeton në Gjermani, dhe djali i tij ka shkruar që Imad gjithmonë mundohej për të ruajtur paqe dhe harmoni në vend, edhe nganjëherë paguante, pajtonte mosmarrveshje midis familjeve, midis njerëzve, dhe nganjëherë paguante nga xhepi shpagimin për krim ose për vrasje. Dhe gjithmonë mbante diçka para ose ushqime me vete për të ndihmuar njerëzit, pra ishte jashtëzakonisht i thjeshtë, i përulur dhe fjalë kursyer. Allahu ja lartësoft shkallët në xhenet dhe u amundsoftë edhe pasardhësve të tij për të vazhduar mirësitë dhe vetitë e tij. Gjenaza e dytë i përket Fakhr Ahmed Farrukh sahibit, i cili ishte misionar në Pakistan dhe në 1 nëntor 2020 në 6 qerek pas dite ka pasuar një aksident fatal dhe bashkë me djalin e tij Ahtesham Abdullah, ndërkohë ata po vinin nga Ahmednagar dhe kanë ndruar jetë në këtë aksident. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fakhr sahibi i ndjer ishte pjesëtar i sistemit të testamentit dhe babai i tij kishte bërë bet në vitin 1968, dhe kështu ai ishte i pari që kishte pranuar xhamatin në familjen e tij, në fisin e tij, dhe në vitin 1996 i ndjeri ishte diplomuar në Xhamia Ahmadiyya në Rabwa dhe kishte shërbuar në vende të ndryshme në bregun e Fildish në Afrikë, dhe tani së fundmi po shërbente për 8 vjetësh në Ahmednagar si misionar. Ai është martuar me Tahira Fakhr sahib, zonit Tahira Fakhr, dhe ka lënë 4 vajza dhe kishte edhe një djalë, Ehtesham Abdullah, i cili gjithashtu ka ndruar jetë në këtë aksident. Bashortja e tij shkruan që kur jemi martuar, bashorti im misionar shërbente në Khoshab, në një fshat të Khoshabit, edhe kur unë shkova në qendër dhe ai më shpjegoi detyrat e mia si bashorte e misionarit, edhe më tregoi që edhe unë jam i dedikuar, edhe unë duhet të marr pjesë në aktivitetet e xhamatit, dhe më vonë, pra në këtë mënyrë ai më edukoi mua, pra shkruan bashortja e të ndjerit. Dhe më vonë kur ai ishte transferuar në Bedin si misionar, dhe bashorti im kishte shkuar përpara dhe unë shkova, udhtova pas një farë kohe, edhe kur unë kisha njoftuar për datën dhe për kohën e mbritjes sime, por kur mbrita në qendër, ai nuk ndodhe aty. Ishte pikë të drekës, ishte mjaft nxehtë, por misionari, pra bashorti im, nuk ishte aty. Edhe unë prita për një kohë të gjatë në diell, dhe kur u kthye, ai më tregoi që ai kishte shkuar për të dhënë, për të dhuruar gjak bashortes së një mualimi e cila kishte nevojë për gjak. Edhe në këtë mënyrë tregoi që pra ja mësoi nevojën dhe rëndësinë e sakrificës. Kur ishin në bregun e Fildisht, ai merrte pjesë në veprimtari humanitare dhe gjithmonë u jepte përparësi veprimeve të shërbimeve të xhamatit para nevojave të familjes dhe të fëmijëve. Bashortja e tij e të ndjerit ka treguar që një herë isha i sëmur dhe isha në gjendje të kritike, në gjendje shumë të rrezikshme, edhe unë e kisha njoftuar bashortin tim, por ai duhet të shkonte për të marrë pjesë në një kamp mjekësor, dhe ai më lë në këtë gjendje dhe duke thënë që Allahu do të na ruaj, do të na ndihmojë, dhe më tha që ti je bashortja e atij i cili ka dedikuar jetë për hir të Zotit, prandaj Zoti do të më ruaj mua. Edhe në këtë mënyrë ai në çdo çështje jepte përparësi besimit, ishte njëri mikpritës, gjithmonë ndihmonte dhe shërbente fesë, dhe tregonte dashuri për çdo kënd, ishte
pra ishte të njohur apo të panjohur, से मिलते उसे अपने में edhe në këtë mënyrë gjithmonë edukonte dhe fëmijët që ata janë fëmijët e një misionari. अपने अखलाक और हमदर्दी से हर छोटा बड़ा आपसे बहुत Vasif sahibi, i cili është misionar në bregun e Fildisht, gjithashtu ka shkruar që kur erdhi i ndjeri erdhi mbriti në bregun e Fildisht, ai ishte i shoqërueshëm dhe gazmor dhe kishte një natyrë të pastër, bënte bisede të këndshme, edhe me çdo që takonte bënte për vete, pra ia fitonte zemrën. Edhe ka shërbyer për 5 vjet si misionar dhe ishte ai shquhe për vetitë e tij të larta, për dëmshurinë e tij dhe kur shkonte në Gjelsa Salana ai ndihmonte nganjëherë antarët me nga xhepi i tij edhe u mundsonte pjesëmarrje në Gjelsa. Pra ishte një njeri चाहते थे कि हर गांव i jashtëzakonshëm, punëtor dhe i pasionuar dhe punonte me zel dhe përgjegjësi të madhe dhe kishte dëshirë për të plotësuar, për të përfunduar çdo punë, qoftë puna e tabligut, qoftë për të marrë, për të mbledhur kontribute, qoftë për të përgatitur për Gjelsa Salana, qoftë për tablig. Allahu ja lartësoft shkallët në xhennet dhe i ruajt edhe qoftë Allahu mbrojtësi dhe ruajtësi dhe mbështetësi i bashortes dhe vajzave të tij. अपने वालिद के साथ ही Gjenazja e tretë i përket djalit të Murabi sahibit, pra të Fakhr Ahmed Faruk sahibit, ai quhej Ihtisham Ahmed Abdullah, i cili gjithashtu si pasojë e këtij aksidenti ka humbur jetë. Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte pjesëtar i skemës Vakfeno dhe po ishte në vitin e parë në shkollën lartë dhe nuk ishte antar i sistemit të testamentit, por me që kishte plotësuar formularin dhe akoma nuk e kishte dorëzuar, prandaj edhe administrata mund të shqyrtojë këtë rast. Bashorti, nëna e djalit të ndjerë shkruan që djali im kishte veti të shumta, ishte i drejtë, i devotshëm, i pastër dhe i sinqert dhe gjithmonë u binde dhe porosive që i jepeshin nga kryetari i Khuddamul Ahmadiyya. Allahu e mëshiroft dhe ja lartësoft shkallën e xhennet. स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के Gjenazja e radhës i përket Dr. Abdul Karim sahib, babai i të cilit quhej Abdul Latif sahib dhe ishte ish këshilltar ekonomik në Rabwa, ka shërbuar në State Bank of Pakistan dhe ka ndruar jetë më 14 shtator në moshën 92 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte nipi i Mauli Muhammad Ali sahibit, i cili ishte sahabiu mësues të premtuar alayhis salam dhe ishte në grupin e parë të Kolegjin Talimul Islam të Kadianit, edhe kur pas ndarjes së ndis kur kolegji ishte transferuar në Lahore të Pakistanit, atëherë ai kishte hyrë në provim në Universitetin e Punjabit si student i Talimul Islam College dhe kishte bërë master dhe kishte fituar bursë nga State Bank of Pakistan dhe kishte ndjekur edhe studimet për doktoraturë në ekonomi në George Washington University. Edhe gjatë kohës të studimit ai qëndronte në Gjamin Fadl dhe në pjesën e lirë, kohën e lirë kalonte në aktivitetet e tabligut. Pra ai e donte Pakistanin sepse kishte shërbyer në institucione të ndërkombëtare si Banka Botërore në gjatë karrierit të tij, por ai gjithmonë parapëlqeu të qëndronte në Pakistan. Punoi për një kohë të gjatë, për një periudhë të gjatë në State Bank of Pakistan si këshilltar ekonomik, edhe në IMF, në Fondi Monetar Ndërkombëtar, në Asian Development Bank dhe bëri dhe plotësoi përmbushi disa projekte dhe detyra me sukses dhe kishte bërë edhe në Ministrinë e Financës, dhe kishte një buxhet i shtetit ishte hartuar në mbikëqyrjen e tij. Pasi që kishte dalë në pension nga State Bank, ai vendosi të jetonte në Rabwa dhe të shërbente xhamatit, edhe ai shërbente në çështjet ekonomike dhe
në lidhje me këndvështrimin fetar, edhe unë gjithashtu i kam marrë disa herë, kam kërkuar këshilla dhe ka shkruar disa tema shkencore dhe ka shkruar disa libra, për shembull mësimet themelore të Islamit është në gjuhën angleze, filozofia e të jetuarit në Islam, dhe po kështu është edhe kjo në gjuhën angleze. Pastaj ndalimi i interesit në Islam, kjo është në gjuhën urdu, edhe po ashtu edhe fitimi i riskut halal, kjo është në gjuhën urdu. Pra që nga vitin 1989, nga dalja në pension, ai pas thirrjes së kalifit të katërt, ai kishte dedikuar veten, edhe kishte shkuar në Uzbekistan për 6 muaj, edhe aty kishte ndihmuar edhe xhamatin. Pra ishte pjesëtar i komitetit dhe i cili jepte mendime dhe opinione në lidhje me çështje të ndryshme ekonomike që kanë të bëjnë me interesin dhe çështjet e tregtisë. Allahu ja lartësoft shkallët në xhennet dhe u mundsoft edhe pasardhësve të tij për të vazhduar mirësitë e tij. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر